Po. Po s'ishe të di me Stenaldon? Po. Se sikur të futa që unë tash mes teje dhe s'të kot. Po pse? Më ndër prapë. Një kjo që kaloi kot, do të thënë ishte kot, thosha kishe marrë mendjen se që po sqaroj një muhabet që tha ajo para dite. Kot. Do të thënë muhabet 7 mes 13-ës që thoshte. I thashën ti mos thuj 7 mes 13-ës kur ti je personi i parë mes Tinës dhe Mirit, jo Armirit, ti je personi i parë që vetë ma ke thënë që unë të nominova se tha Miri. Ma ka thënë vetë më vlla. Ma kupton? Do të thënë Miri të përmendi ty. Ma ka thënë ajo me gojën e saj. Nuk e shpika unë. A ma ke thënë ti? Qa është 7 mes 13-ës, kur ti ndikohesh nga ajo? Qa halli ke i thash, do ti jesh ti midis? Okej. Do dhe u fut kjo tjetra, ka gjithë ditë që do të futet. Kupton? Do të ti po kapesh me Armelin dhe Jo, po diskutonim kështu dhe pastaj futet kjo tjetra, fut Juela. Po, Juela ka gjithë ditën, Juela ka gjithë ditën dje. Dhe i thashë, po, i thashë, kur është përndaj interesi, i thashë, mua s'merret interesi për ty. Si guxon ti, unë s'kam nevojë për respektin tënd. O Lali, i thash, o Lali, a dëgjoni, i thash, unë thash interesi, ajo gjeshte. Armela, si thua Lali, juve, i thash, më fali, i thash, Lali, është ofendim, i thash, e ke dëgjuar ndonjëherë këngën, i thash, shkolla më e famshme shqiptare, të ka Lali shpirt. Juve dhe jeni dhe me shkollë, po i thash jemi me shkollë, çfarë problemi ka? Se dje i thash që ka ofendim dhe pastaj u kap me Armirin, se që ka kap me Armirin dhe më përpara. Më kupton diçka e tillë, muhabet komplet kot. Po u kap me Armirin e pash. Po pra, si nuk kam qenë unë aty. Njësoj, u zuri ti me Stenaldën ti? Po. Që po bëni të muhabetet e tuaja, të futem unë tash i kot, muhabet kot. Kisha unë aty. Unë me Stenaldën. Ju po diskutoni të muhabetet tuaja. Edhe unë tash i them. E forta fare. I si që i thash unë kësaj një. Thash më lej, thash se s'kam, ku di unë, si që po i thash se s'kam interes tek ty. Si guxon ti të më përmendësh jetën time personale? Personale. Ne kishim ngelur, të bëtë nga jashtë, ne kishim ngelur kështu. Do të thënë, Kristi tike si të bëj qiell dhe pastaj velente të zeza. Si guxon ti të më përmendësh mua jetën personale dhe ishim dhe mund të sabi, më fal, a kupton shqip apo nuk, a e kupton në çfarë po themi? Like you heard that right. Unë i thoshe interesi, e thoshte ti thua s'kam respekt. Ishte thjesht një batutë dhe i thash, dëgjoj, s'kam nerva të merrem me ty. I thosha, nuk kam dëshirë të merrem me ty, më kupton, i thash kam interes diku tjetër. Më kupton? Nuk je në interesat e mia. No, you can't handle it. E mirë, i thash ashtu. Bravo. Ka lënë Po kështu gjëra është domethënë. Muhabet kot. Po. Muhabet kompletamente kot.